Nuk mundesh me ma gjetë ti pi krejt qëtyne të burgosnive. Përpos një. Tonë qëtyne të burgosnive, si u ka vit një intervistë pi dikuj, një gazetë pi dikuj, një diçka pi dikuj, kurr n'jetë, kurr n'jetë. Vallaj nuk e di, unë nuk jam lëkurë tina. Ma dhonë krejt botën. Unë po tham Pozharevc, është konë një kur im hi atë dit, një bukuri o konë i Skivjanit. Ai pi torturave është dek, dit, Pozharevc. Pi torturave është dek. Dhe është ardhë drejtori i burgit, jo në qitë mos mi mytë, po mi rreh sa të mundi. Ka hini Alpini vllau jem. Ka ka në derë tjetra, ka në ese, ka hini e vllau se s'e rreh. Po pse me rreh ata more vllau? Kur e kanë lshu në 2001-ën. Unë vënajt në 2002-ën, në mars në 2002-ën jam lshu, në fund të marsit. Unë s'ja vit në ati me shkollë, me sanë, po do sanë, jo, jo, kom, jam shumë i fort. Për besë, po.